Përshëndetje të ndëruar shikues, ky është edicioni i lajmeve i orës 17 në televizionin e Kosovës. Paneli zgjedhor për ankesat e parashtresa ka njoftuar se deri më tani ka pranuar 7 ankesat partive politike rreth procesit të mos certifikimit, në mesin e të cilave edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Deri në këto momente kemi pranuar 7 ankesa në PZAP lidhur me mos certifikim e të disa subjekteve politike edhe kandidatëve të tyre nga ana e KQZ-s, ka thënë për televizionin ton Mul Desku, kryesues i sekretariatit të PZAP-s. Ndërsa Valbir Elezi nga KQZ-ja ka thënë se tashmë KQZ-ja ka njoftuar se të gjitha subjektet e certifikuara, por edhe ato që u refuzuan, tashmë janë njoftuar, janë njohur me vendimin. Do të ndjekim në vazhdim një deklaratë të zëdhënësit të KQZ-s, Valbir Elezi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u ka dërguar vendimet për kase subjekteve politike që u është certifikuar lista e kandidatëve për deputet, por edhe atyre subjekteve politike që KQZ-ja refuzoi të certifikonte listën e tyre. Në arsyetim të vendimit janë dhënë arsyet e refuzimit të certifikimit, një nga këto arsye është se zyra për regjistrim të partive politike dhe certifikim ka rekomanduar në kundërshtim të plot me nenin 29 Garmen Q të ligjit të përgjithë të përgjithshme, edhe pas njoftimit nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës për personat të cilët kanë qenë të dënuar nga gjykata me vendim të formës së prerë në 3 vitit e fundit. Po pas paraqitjes së ankesave të mundshme, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka afat prej 72 orësh për të vendosur lidhur me ankesat të cilat të paraqitën dhe sigurisht se ne si KQZ do të presim vendimarrjen e këtij institucioni. Vazhdojmë tutje me këtë edicion. Kandidati për president Ramush Haradinaj e ka vlerësuar çuditshëm vendimin e KQZ-s për mos certifikim të disa kandidatëve për deputet. Haradinaj ka thënë se si demokraci e re që është Kosova, nuk është mirë që gjyqësori të pengojë kandidimin e njerëzve për deputet. Për kandidatët e mos certifikuar nga radhët e AK-s, ai ka thënë se do të zëvendësohen pasi sipas tij s'është e arsyeshme që të vazhdohet një betejë ligjore. Këto komente Haradinaj i bëri gjatë vizitës në Podujev. Po sot Haradina i ka takuar për fatësusit e odës hotelerisë dhe turizmit Kosovës. Kandidati për kryeministër nga PDK-ja Enver Hoxha i thot se Kosovës i duhet një kryeministër që i ruan marrëdhëniet me shtetet mike e jo të atill që prishin marrëdhëniet duke përmendur ish kryeministrat Albin Kurti dhe Ramush Haradinaj. Neve na duhet një politikë e mençur për t'i ruajtur arritjet e deritashme, ka thënë ai në Gjilan. Këto deklarime Hoxha i bëri gjatë prezantimit të planit të rimë këmbjes për shëndetësi në komunën e Gjilanit. Ai u zotua se nën qeverisjen e ti do të ketë rritjet pensioneve dhe trajtim të dinitetshëm për pensionistët. Na nuk mujmë më me pas kryeministra, ku njani mërë në thu dhe në prish me Evropën që në prish me Ramush Haradinaj, jam mërë kemenja që mund më shtymi me Angela Merkel dhe me Macronin, dhe i latë 33 e Gjilanë dhe këtë qëtëtatë të Kosovës pa visa, apo Albini cilë na prishim me Amerikën, na nuk jemë as Kina, as Rusia, as Gjermania, e cilë mund me bartë këtë barë, neve na vynë një politike meshme, neve na vynë mi rujtë arritje që i kemë rritë e tash bashkë. Kandidati për kryeministër nga radhët e LDK-s, Abdullah Hoti, ka qëndruar sot në pej. Në tubimin e mbajtur, ai ka adresuar kritikat të ashpra në drejtim të vetëvendosjes duke thënë se partia e tij do të punojë që lëvizja e vetëvendosjes të mos vinë në pushtet. Nuk e meritojnë të vinë në pushtet. Prandaj ne do të kujdesemi që mos të vinë në pushtet, ka thënë kandidati për kryeministër nga LDK. Sipas tij, me pakun e rimë këmbjes ekonomike më të madhe në rajon është përgjysmuar efekti negativ i pandemisë. Bazuar në filozofinë e LDK-s, kemi mri rezultate të cilat ne sot ju të regojnë qytetarëve, me cilat mburemi, edhe me cilat ne kërkojmë besimin për të vazhdu më tutje. Kemi në gjutë 3-4 proceset të edhe ndjeshme, që veç me një kulturë qeverisë që shikahi e LDK-s, kemi mujtë me rujtë atë unitetin shoqënorë që duhet të ruoti i pasenushëm, edhe në menaxhimin e pandemisë, me resurse shumë pakta, po me rezultate të prekshme, edhe shpresoj që ta kalojmë shpejt këtë situatë në mënyrë që të mos mblidhim në këtë shkollë të bukur gjithsesi, po në ato salat e mëdha sportive në pej me mira veta, ku
t'japin shpirt, t'japin zemër me ato brohoritjet e mëdha për LDK-n edhe për mesazhet demokratike që duhet të çojnë tek secila familje. Koalicioni OEQ-ve Demokracia në veprim ka bërë të ditur se për zgjedhjet e arzakonshme parlamentare me 14 shkurt do të ketë të angazhuar 600 vëzhgues, ku do të mbulojnë 1/4 e vendvotimeve në nivel vendi. Ismet Kryeziu, përfaqësuesi i Demokracisë në veprim, në një konferencë për media ka kritikuar edhe presionin e partive politike ndaj KQZ-s dhe kryetares së saj, Valdete Daka. Në konferencën për media në të cilën është shpalosur plani i Demokracisë në veprim për zgjedhjet e 14 shkurtit, Ismet Kryeziu, përfaqësuesi i DNV-s, u ka bërë thirrje partive politike që të respektojnë masat anti-Covid. Ai ka kërkuar po ashtu që partitë politike të mos mbajnë takimet në shkolla, pasi sipas tij kjo gjë rrezikon infektimin e nxënësve nga COVID-19. Inkurajojmë partitë politike edhe i bëjmë thirrjen që platformat e tyre politike, kandidatët edhe të gjitha ato, të shfrytëzojnë në mënyrën sa më të mirë rrjetet sociale edhe të shfrytëzojnë mjetet digjitale. Edhe ne i bëjmë thirrje institucioneve shkollore që të ndalojnë të drejtën e partive politike për të prezentuar platformat politike në shkolla, për faktin se fëmija sot në shkollë, gjatë procesit mësimor edhe gjatë asaj që partitë politike mund të jenë pjesë në këto shkolla, mund të bëhen burime infektimi për fëmijët. Kryeziu ka kritikuar presionin e partive politike ndaj KQZ-s dhe kryetarës së saj, Valdete Daka. Andaj ne i bëjmë thirrje gjitha subjekte politike edhe institucione tjera të lejojnë që KQZ të bëjë punën e saj. Gjithashtu dënojmë ashpër linçimin edhe presionin i cili është bërë direkt kryetarës së KQZ-s zonje Valdeta Daka. Ligji për zgjedhjet e përgjithshme rregullon përgjegjësinë e institucioneve përgjegjëse edhe mekanizma për certifikim të subjekte politike edhe listave të kandidatëve. Ndërkohë, Ismet Kryeziu ka kërkuar që të rritet përfaqësimi gjinor mbi 30%, ngjashëm sikur në Shqipëri e vende të tjera. Gjykata speciale ka refuzuar kërkesën për lirimin nga paraburgimi të ish-kryetarit të kuvendit, Kadri Veseli. Avokati i tij Ben Emerson kishte kërkuar lirimin e klientit të tij, Kadri Veseli. Ai madje kishte ofruar një listë me kushte që do të plotësoheshin nëse Veseli do të lirohej. Vendimin për refuzimin e kërkesës e ka marrë gjykatësi Nicolas Gullou. Ambasadori i Kosovës në Shkup, Gjergj Dedaj, është kontaktuar nga Specialia. Dedaj ka shkruar në Facebook se është telefonuar nga Specialia dhe është njoftuar se i është caktuar prokurori i rastit. Njoftoi opinioni se jam i gatshëm përkundër dëshirësime në çdo çast të përgjigjem ftesave të gjykatës speciale për të dëshmuar luftën e pike të drejtën qirimtare të UÇK-s për vetëmbrojtje, liri, drejtësi, barazi dhe pavarësi, ka shkruar ai. Dedaj ka shkruar se do të kërkojë dënim për përgjithësit e 400 masakrave makabre serbe në Kosovë, të 20.000 dhunimeve dhe afer 15.000 vrasjeve civile ndaj popullatës kosovare gjatë viteve 1998-1999 në Kosovë. E Fjorim Klokoqi nga Mareci i Prishtinës ish e pror i ushtrisë qirimtare të Kosovës në njësitin Shigjeta është i ftuar i radhës nga gjykata speciale. Klokoqi është ftuar në cilësinë e dyshuarit për krime lufte për periudhën qershor-shtator 1999. Klokoqi i është përgjigjur pozitivisht ftesës së speciales dhe që do të merret në pyetje në Belgjikë në pranë të autoriteteve belge pasi atje jeton dhe vepron. Klokoqi ka shërbyer si komandant edhe në njësin në Artan. Ndrojmë temë të persona kanë humbur betejën nga koronavirusi në 24 orët e fundit në Kosovë duke e quar numrin total të vdekjeve në 1450. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se në 24 orët e fundit janë regjistruar 379 raste pozitive, nga testimi i 1733 mostrave. Numri total i rasteve pozitive ka arritur në 57.696. Instituti i Kosovës për drejtësi, 10 muaj pas shfaqjes së rasteve të para me COVID-19, ka bërë një analizë ku ka pasqyruar ndryshimet e trendit të kriminalitetit
të cilat konsistojnë në uljen apo ngritjen e kriminalitetit sipas llojit të tij. Sipas kësaj analize, gjatë pandemisë është shënuar ngritje e përqindjes së vrasjeve dhe dhunës në familje, ndërkaq kanë rënë vjedhjet dhe grabitjet. Sipas IKD-s, gjatë periudhës së pandemisë, dhuna në familje është rritur për 15.75%. Ecim tutje me informacionet e ditës, kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Avnia Edini, deklaroi se të rinjët me padurim po presin liberalizimin e vizave për të ikur nga vendi, dhe krejt kjo ka ardhur si rezultat i mospunës së qeverive të deritashme në vend. Të rrit janë duke prit liberalizimin e vizave me padurim për me ikur nga vendi. Po kush o fajtor? Qeverit tona janë fajtor. Nuk mundësh as kënd ta fajsosh mirë për pavësit e qeverive tonë, i detyrojnë të rritë për me ikë nga vendi, nga dheu, nga shpia vetë, për me siguru kafshatën gojore. Për fatë mirë që kam mjaftë, çdo familje ka dikend në mërgim, edhe jo duke në mbajtur. Sa përket këtu, çështja sociale është e theksuara, mjaftë e dukshmoshtë. Unë kam shpresa, se ju thash edhe në fillim që shpresën nuk jam duke humbur. Pse nuk e humbi shpresën, sepse duke ditë potencialin edhe njerëzor, si kapital të veçantë që kemi, po duke ditë që edhe punëtor jemi. Edhe atë, se shqiptarët punëtor tonë kanë pënu edhe në lindje në mesme, po edhe në përrendim që sa jenë duke pënu, unë konsideroj që ekonomia besoj që të zhvillohet, por me një kusht, nëse respektohet ligji, nëse respektohen vendimet e qeverisë, ajo nëse bien atje vendime, më sëndaj të veprohet krejt ndryshe. Të nderuar teleshikues, kaq kishim për këtë edicion lajmeve, ju falenderoj për vëmendje, mirupafshim.